Nora ja kopi. Vazhdon të jetë njëra ndër këngëtarët më të dashura për publikun. Ai është shumë aktive në rrjetet sociale, me postimet nga më të ndryshmet. Leonora ja kopi, njët nga ne për këngët e sajtë, gjitha me tekste motivuese dhe atë dhe dashëse. E për mes fotografisë së fundit, Leonora ka treguar se gjendet në Gjermani. A, vuaval, Leonora ja, kupi ka lëshuar për gjithmonë Kosovën. Presim do një informat të re nga mediat vendore, në qofë se më të vërtet, legenda e Leonora ja, kupi ka marrë një hap të re në jetën e saj sentimentale.